Grupi Lulzimbashës ka reaguar pas vendimit të gjykatës së lartë që rrëzoi kërkesën e tyre për pezullimin e vendimit që dorëzon vulën e Partisë Demokratike Tesali Berisha. Grupimi Demokratët Euroatlantik akuzon një pjesë të medieve se e kanë raportuar në mënyrë të pasaktë dhe keqdashëse këtë vendim të gjykatës së lartë, që nuk është përfundimtar sa i takon çështjes së vulës. Mospranimi i kërkesës për pezullim nuk është rrëzim i rekursit të paraqitur nga Partia Demokratike Demokratët Euroatlantik për vendimin skandaloz të apelit, thuhet në deklaratë. Demokratët e Lulzimbashës thonë se kërkesa e rrëzuar lidhej me pezullimin e vendimit të apelit deri në një vendim përfundimtar të gjykatës së lartë. Partia Demokratike Demokratët Euroatlantik nuk do të dorëzohen përballë padrejtësisë. Pazari Rama Berisha për vulën është një pazar kundër drejtësisë, kundër Shqipërisë, mbyllet deklarata.